Ukupno glasale 68 pratenici, od kojih 65 za, protiv 3, vzdržani nema. Konstatiram deka Sobranijeto izbra vlada na Republika Severna Makedonija. Me 65 vota për dhe 3 kundër, Kuvendi Republikës së Maqedonisë së Veriut votoi përbërjen e re qeveritare, përbërje kjo që do t'jetë valide deri në mbajtjen e zgjedhjeve, respektivisht deri në formimin e koalicionit të ri qeveritar postzgjedhor. Qeveria teknike do të udhëhiqet nga kryeministri i parë shqiptar në historinë e Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi. Xhaferi në ekspozen e tij para deputetëve tha se pavarësisht nëse bëhet fjalë për 1 apo 100 ditë, kësaj detyre do i qaset me nder dhe përgjegjësi. Premton se punën do ta kryejë me ndërgjegjshmëri, në bazë të kushtetutës dhe ligjeve, si dhe do të angazhohet për organizim demokratik të zgjedhjeve. Gjatë pranimit të mandatit për formimin e qeverisë kalimtare për zbatimin e zgjedhjeve për deputet nga presidenti Penarovski, theksova se e pranoi mandatin me kënaqësi dhe përgjegjësi të plotë. Me premtim se dhe të zgjeshëm dhe në bazë të kushtetutës dhe ligjeve, qeverinë dhe negociatet për formimin e saj do i zhvilloj në mënyrë përkatëse, me nevojë dhe gjenje politike në shtetë, me shpresë se propozimi që sot e keni para vetës do të jetë përbërja përkatëse që do i përmbush pritjet e situatës aktuale dhe mbi të gjitha me përgjegjësinë ndaj qytetarëve tanë. VMR të PMN nuk votoi fare për bërin e re qeveritare, ndërsa të vetmi kundër ishin deputetet e Levicës Dimitar Apasjev dhe Borislav Kërmov, si dhe kryetari Lidhjes Demokratike, Pavle Trajanov. Pas votimit të qeverisë teknike, përbërja e re qeveritare realizoi fotografi familjare, mirë po aty nuk morën pjesë ministrat e propozuar nga radhët e VMR të PMN-s. Për këtë Xhaferi, tha që qytetarët nuk duhet të brengosem sepse puna e qeverisë do t'i përfshi edhe ata. Përndryshe qeveria teknike udhëhequr nga Xhaferi është e treta në historinë e mëvetësimit të Maqedonisë. Kryeministri i parë teknik ishte Emil Dimitrievski, e më pas edhe Oliver Spasovski. Qeveria teknike do të zgjat 100 ditë dhe detyra kryesore do të jetë organizimi i zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare. Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale saktuar për më 24 prill, ndërsa i dyti bashkë me ato parlamentare më 8 maj.